prit më të dalim kështu se lëm, më fal, kaloj pak sa të kaloj pak se mos. Oh. Dalim këtë gjithë aty. Fal, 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 ta fër mikrofonin. O Zivar, Zivar, hajde më ata këtu. Jo, jo, këtu, se flet më ata, flet me këta. Vani, as po. Fol me ata. Fol me këta dorë. Se po folim me këta. Përshëndetje. Presim pak çaste sa të bëhen të gjithë gati, të gjithë gazetarët edhe kameramanët për të ndjekur këtë prononcim. Vi nga qyteti i Korçës. Përfaqësoj 8000 invalidë. Dua kemi ardhur për të protestuar për të drejtat tona. Kemi kërkesat tona që na i ka morruar qeveria. Kemi 4 pikat kryesore. Pika e parë, indeksimi invalidve, pensioneve të invalidve, indeksimi pensioneve të invalidve në dhe shtesat e tyre, me rritjen e çmimeve, me rritjen e energjisë dhe të transporti dhe gazit. Pika e dytë është rritja e ndihmës të paaftësisë prej 1000 leka që na është premtuar nga kryeministri që në vitin 2013 dhe nuk na i ka dhënë. Pika e tretë është indeksimi i ndihmës të paaftësisë. Dhe pika e katërt është që ndihma e paaftësisë të kalojë në sigurimet shoqërore për mos abuzime. Ne këtu nuk kemi dalë për lëmozh. Kemi dalë për të drejtat tona, për të kërkuar të mohuara, se jemi kategoria më e diskriminuar. Neve nuk na dalin lekat tona për ilaçe, jo më shumë të ushqejmë fëmijët tanë dhe të studiojmë. Prandaj, i bëj thirrje qeverisë, të mos na diskriminojë. Nuk kemi problem mosh, po kërkojmë të drejtat tona. Faleminderit për gjithçka. Duan të drejta tona. Ne mam do ti? Ok. Vidim nga kamera. Ne se marrë se më shumë atë që të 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 të